Mirë shikues të nderuar, do të jemi në hapësirën e intervistës të shtunën e 8 janarit. U zhvillua protesta më pa precedent në historinë e politikës shqiptare, ku antarë dhe simpatizantë të një partie kërkuan largimin me pahir të kryetarit të tyre. Donë se u parlamentua që do të ishte një protest paqësore, në fakt nuk rezultoi si e tillë. Situata degradoi deri në përdorimin e grushteve, shkelmave, shkopinjve, hedhje karrigësh dhe tavolinash mbi kokat e protestuesve pikërisht në oborrin e selisë së Partisë Demokratike. Për të diskutuar në lidhje me këto, unë kam të ftuar gazetarin dhe drejtorin informacionit në Shijak Televizion, Basir Çollaku. Zoti Çollaku, përshëndetje dhe kënaqësi që kam në radios. Faleminderit profesorin. E nisa pra, fillimisht intervistën me atë çka ka ndodhur, mund ta quajmë ngjarja e ditës ose ngjarja e vitit. Do doja ta nisim këtë bisedë me një pyetje disi private për ju. Cila ishte ndjesia e parë që ju krijuan imazhet e përplasjes fizike mes demokratëve? Trishtueshme, absolutisht. As pak e shëndetshme, jo thjesht individualisht, por edhe për atë çfarë ndodh dhe aty ku ndodh. Sa kjo përballje e një problemi të nisur më herët, le të themi solli e të përplasjes fizike. Kjo në thelb ka politikë me shumicë, natyrisht. Mbyllja, izolimi, blindimi i selisë, i shtëpisë të djathtëve, demokratëve, dhe mos marrë në konsideratë vullnetit të mira antarëve, natyrisht erdhi një moment ku ishulli, le të them, u zhvendos herë brenda dhe herë jashtë godinës. Nuk tu nuk mund të shtrojmë pyetjen kush bëri më tepër dhunë dhe kush bëri. Kush provokoi, nëse mund ta quajmë kështu? Kush provokoi në këtë përplasje? Arnold, ajo që është bërë publike nga institucionet e hetimit, qoftë policia dhe prokuria, dhe ajo ka pjesën e vetë sepse ishte pjesë e palës e një anëshmërisë së veprimeve. Por ne kemi mbi 10 të dëmtuar që janë nga ana e protestuesve që gjendeshin jashtë në oborrin e selisë Partisë Demokratike. Por kemi edhe njerëz të cilët janë publikuar dhe me emra, njerëz të dyshuar dhe akuzuar për rekorde kriminale. Kam dëgjuar zotin Barë duke theksuar që ata që janë futur në godinë janë të le të themi shoqëruar apo identifikuar për ai çfarë persona që janë, dhe më pas kanë qenë pjesë e njerëzve brenda selisë. Nuk e di, kanë pasur informacionet njerëzit brenda godinës se të inkriminuarit kanë të drejtë të hynë në seli ndërsa deputetët jo. Pra, kjo panoramë, kjo hartë, kur njeriu me mandat, njeriu me vullnet për fajësimin nga demokratë, nuk lejohet të ushtroj mandatin dhe funksionin e tij, ndërsa njerëz të inkriminuar, të fortut, apo të paguar apo jo, mercenarë, siç e thonë, kanë të drejtë të jenë zotër të godinës politike të demokratëve, është thelbi i ngjarjes që ka ndodhur. Ajo që shmanget, në fakt, Zoti Basha është kryetari i Partisë Demokratike i zgjedhur në kuvendin e Korrikut. Atëherë, nëse veprimet do ishin bërë, pra kjo ndarje me zotin Berisha në mbështetjen e tij para këtij kuvendi, ne nuk do kishim një votë mbështetëse ndaj zotit Basha. Edhe kërkesa që bëhet edhe nga mbështetësit e zotit Berisha për të shkuar sërish drejt thelbit demokracisë, drejt votës, ka një mosbesim masiv nga antarësia, nga mbështetësit, nga ata që janë kundër zotit Basha. Atëherë, për ta zgjidhur këtë, elementi vetëm është vota. Deputetët që gjendën si në njërë anë apo që janë brenda selisë, e din shumë mirë që raporti i tyre me zgjedhësit, me demokratët, me votuesit, sot është në pikën më kritike të mundshme. Ne mund të shohim online komentet, qendrimet e tyre që janë. Ka muaj që deputetët nuk dalin takime me bazën, me ata të cilët u votuan apo bën fushatë. Pamet, ja, dhe pamet që ju keni në kuadër. Edhe këto pamjet, pra, u pa një karrige që u hodh nga godina e PD-s, u pa një deputet Saljani me një shkop në dorë. Pra duket sikur ka një çarje përfundimtare mes kësaj partie. Është një çarje e madhe. Është prezent. Pra, kur shkohet të përplasja fizike, kanë mbaruar instrumentet politik dhe ti e duke konsumuar një element të cili jenë kufit e veprës penale. Tashmë edhe në hetimet e policisë dhe prokurisë, deklarimet e dhëna nga 34 prej shoqëruarve, që cilët sot nga vlerësimet e bërë nga gjykata kanë dalë me arrest shtëpie dhe detyrim paraqitje, flasin për njerëz të cilët janë goditur nga kush? Nga ata që ishin thirrur për të mbrojtur. Nëse ka të dhëna, ka informacione që rrezikohet jeta e deputetëve apo e drejtuesve të Partisë Demokratike që gjendën godinë, shumë mirë mund drejtohesh institucioneve. Ata zotëri Rama është i gatshëm, ka qenë i gatshëm të instalojnë ndoshta gjithë katin e parë me forca speciale. Se ky është interesi i tij që
luftoj opozitën, dhe të shpërçaj. Fakt e ka thënë ditën e sot me Zotin Rama që nuk kërkoi mbrojtje nga ana policisë, por blindoi dyert, ndaj dhe shkoi në këtë përplasje. Nëse Zotin Rama ka pas informacion që Brendan Godin ka të inkriminuar, ka njerëz me rekorde kriminale dhe penale, siç rezultoi nga hetimet e deritanishme të policisë dhe të prokurisë, atëherë vezë Zotin Rama është mbështetës i veprimeve dhe i veprimeve penale. Zotin Rama i levërdis një situatë të tillë PD besa. Pavarësisht se levërdis detyra e tij institucionale nuk është që të mbështesë njerëz të inkriminuar. Edhe ndonë se aje është përfituesi i parë politik i kësaj situate. Por, dhe të këthemi të ka jo që farë meritojnë në, dhe të themi, demokratët. Antarësia kërkon që të, a ka antarësia drejtues përfejtësues, dhe a ka në deputetet votues. Kjo është një pyetje të cilës sot, ata e din përgjigjen, por zgjidhjen në këto moment nuk e ka. Nëse do të shkojnë, pranë demokratëve, do të flasin me to, do të bisedojnë me to, do të kërkojnë mbështetjen e tyre, do të kërkojnë votën e tyre, sot, përqindja e mbështetjes së demokratëve ndaj deputetëve të cilët janë pranë Zotit Basha, mund të them që është në shifra komike. Kjo, për shkak sa i ndarë të thellë, për shkak këtij kurrizi të kthyer ndaj demokratëve. Nuk ka, i them, një shëndet politik mes tyre, dhe çdo zgjedhje, çdo garë, çdo konkurim, qoftë këtë vit të 6 bashkitë e pjesëve nëse ndodh, apo vitin e arshëm kur janë zgjedhjet lokale, unë them që rezultati është i ditur që tani. Perceptuar. Është i ditur që tani nga ajo pjesë zyrtare. Por ne kemi elemente të tjerë, edhe vendimi i korrikut, edhe vendimet e kuvendit të 11 dhjetorit dhe referendumi i 18 dhjetorit, edhe proceduralisht janë përcjell dosjet në gjykatë. Përse Basha apo mbështetësit e tij nuk presin vendimin e gjykatës? Edhe zyrtarisht ata nuk e kanë ende një vendim të tillë. Vendimet e nxituar, preashtime, largime, ndëshkime, ndërkohë që duke kërkuar të jesh institucional, atëherë do ishte mirë të presësh vendimin e atij institucioni të drejtësisë. Ndonse gjendja në atë institucion për shkak të trysnisë së qeverisë, vettingut edhe të presioneve të tjera që dihen, e ka një anshmërinë të theksuar brenda, nëse qeveria është me ty, atëherë do të duhet edhe gjyqtarin të marrë një vendim të tillë. Do e ndesh pastaj në apel dhe në shkallë të tjera që kini do në shëndronin të nivel juridike. Ndërko, Zoti Çollaku, pa shkuar në përjashtimet që ishte lajmi ditës sot me a mund të shmaj gëj dhuna në datë 8 janar, u dukë sikur ishte gjithë shka e qëllimshme. Përse do të bënte Basha një mbledhje me kryetarët të degve, qoftë dhe me deputetët, kur Zoti Berisha kishte njoftuar një protestë 2 javë më parë. A mund të shmaj gëj kjo mbledhje për të mos sjellë këtë dhunë? Fundja dhe mund të kishte hyrë Berisha në selinë e PD-s. Basha është kryetar deri në një vendim të gjykatës. Pra, ishte e qëllimshme kjo përplasje nga pala, nga njëra palë ose nga të dyja palët? Do ishte domosdoshme të shmangej, instrumentet politike kanë qenë të mundur të përdoreshin nga palët. Unë besoj që Zoti Basha dhe mbështetësit e di, duke ditur që një përballje për të konsumuar një veprim politik të zgjidhjes çështjes do t'i detyronte palët të shkonin tek vota, të shkonin tek ky instrument që zgjidh çdo gjë të pakontestueshme. Do shkosh të kutia, do i ftosh demokratët të shprehin vullnetin e tyre se kë dëshirojnë të kenë. Pra një vetbesim në të vetvojësi. Pra, mos besimi është ulëret, vërtet. Do i ftosh, por duke ditur që ata janë shprehur edhe me angazhimet që kanë bërë ndaj foltorës, edhe me qëndrimet e tyre pothuajse publike, edhe me kundërshtinë e tyre ndaj deputetëve të zgjedhur në 25 prill, atëherë rezultati ishte i lexuar më herët se sa të ndodhte një veprim i mundshëm. Për ta shmangur humbjen në një vot besimi, atëherë Basha dhe mbështetësit e tij kanë zgjedhur të radikalizojnë qëndrimet, duke ardhur tek ndëshkime, tek përjashtime. Ne kemi një ekuacion të çuditshëm. Deputetët, forumi rinor, lidhja e gruas, antarë të shilë komtarë, të gjithë ata që janë pjesë e strukturave të Partisë Demokratike, qoftë në seksion, e grup seksion, kudo pra, kjo ushtri elektorale le theje Partisë Demokratike, që është zyrtarë i Partisë Demokratike, nuk lejohet të hyjë në godinë e Partisë Demokratike për një fakt të thjeshtë, nuk mbështet Zotin Basha dhe mbështetësit e tij. Pra, ndarja dhe kufiri i refuzimit të ushtrimit të funksionit ka të bëjë me qëndrimin dhe mendimin ndryshëm. Por shkak se këtë qelësat e një ndortese, kjo nuk të bën shumicë. Edhe kjo godinë, unë të thoja që
mund ishte shmangur, ndoshta edhe një përballje e kësaj natyre, sepse Godina nuk të bën as kryetar, as deputet, as drejtues të një partie. Ku të shkosh dhe të trokasësh në dyert e demokratëve në zgjedhje, nuk do marrësh Godinën me vete. Nuk do marrësh asnjë blind me vete, asnjë hekur me vete, as skrap me vete. Do të shkosh, të bisedosh, të trokasësh në dyert e qytetarëve, e të djathtëve, e demokratëve, për ta bindur për alternativën tënde. Por kur të mbrish këtu dhe në kujtesën e secilit për demokratëve, ti do përballesh me këto element dhune, me shkopë të bejsbolit, me armë, me gaz në cielës, me elementet të tjerë... Duk sigur ishin skenat e disa... Këto imazhe, këto parë... Vitve dhe partë protestave kundër qeverisë. Edhe kundër, nëse... Mbajtësit e Godinës, kështu duhet thënë, do të ishin kaq radikale dhe kaq agresive ndaj kryeministrit Rama, ndaj kësaj qeverie, ndaj kësaj majorance, Partia Demokratike sot do të ishte në pushtet. Pra, kjo qëndres, kaq radikale, agresive dhe e ashpër, ndaj votuzve tu, mbështetëzve tu, po të ishte konvertuar, të kishte ndodhur, pare 25 prillit, pare qeveris, sot Rama do ishte në opozit, nuk do ishte kryeministër. Por ta përdorosh gjithë të mekanizëm dhune, se nga të dy palet ka përcime. Por fakti që ka pasur dhe skenar të tjerë, ndoshta edhe më të tensionuar, sigurisht, edhe më të ashpër, nëse protestuesit, asnjëri nuk është ngjitur në katën e dytë. Por në katën e dytë, a thuhet nga Selia Pavlovitë. Dhe ata që janë gjitur, dikush ka valvitur një flamur apo? Jo, nga brenda nuk është gjitur asnjëri. Nga jashtë është tjetër histori. Nga brenda jo. Si ndodhen dëmat atje? Kush solli pasoja fizike ndaj zyreve dhe dëmave? Basha ka treguar në fakt dhe zyrën e tij e cila ishte e dhunuar, ndërkohë që askush nuk është parë futet në zyrën e Zotit Basha. Kjo është karrika që është hedhur nga mbledhja që po bënte Basha me deputetët dhe kryetarët. Aty ka pasur oficerët e gardës, të cilët kanë detyrë institucionale të mbrojnë kreun e Partisë Demokratike. Ata kanë detyrim edhe ligjor të tregojnë se kush gjendej në mjediset e brendshme, sepse detyra për ruajtjen fizike të drejtuesve të partisë u kërkon të jenë transparent me ligjin, të jenë transparent me hetimin dhe me informacionin që ata duhet për cilin. Konstatimi i njerëzve me rekorde kriminale, brenda selis, dhe i njerëzve të ligjit që janë aty për të bërë ruajtjen, për që rrinë bashkërisht me të, kjo është një vepër penale e konsumuar edhe nga drejtuesit e Partisë Demokratike, për cilët prokuria do të sjellë detajet tjera dhe do ta përcaktojë se cili është përgjegjësi që e ka konsumuar këtë vepër. Por ajo është tashmë e konsumuar publikisht. Janë persona, janë njerëz. Kjo, ditë pas dite me veprimet që po ndodhin, vetëm po e thellon krizën brenda Partisë Demokratike, po e ashpërson dhe ngjan sikur ndarja mes grupimeve është e pashmangshme. Duket sikur grupet do të reflektojnë me veten dhe do të fillojnë të numërojnë ndjekësit apo mbështetësit kur të jenë të detyruar të matën në një garë elektorale. Sot, nëse bëjmë një llogari të shpejtë, janë 39 deputetë që janë mbështetës të Zotit Basha, nga 59 që ka Partia Demokratike. Pra, rreth 20 deputetë nuk janë më Zotit Basha. Janë pozicionuar krah Zotit Berisha. Janë qartësisht të deklaruar se me këtë gjendje. Nëse më pas do kemi zhvillime të tjera, ky numër mund të sjellë surpriza të reja. Atëherë çfarë ndodh? Ne nuk kemi më një Parti Demokratike siç ka dalë nga zgjedhja e 25 prillit, pavarësisht se si ishin ato zgjedhje. Do ta kemi të ndarë dy pjesë dhe përfituesi vetëm është qeveria. Është qeveria, por kjo është edhe një tregues tjetër sepse me 25 prill, pra, ka pasur të thona, ka pasur informacione, ka pasur gjëra që duhet ndodhin ndryshe. Dhe kjo që ne shohim sot është një tregues që cilësia seriozitetit të Partisë Demokratike para zgjedhjeve nuk ka qenë kjo që ajo që shitej në atë kohë. Shmoj se ka qenë flirte, duke parë edhe zhvillime të tjera të ngjarjeve ekonomike, të dosjeve. Në vërmëre se ka persona të kompromentuar. Edhe një pjesë e deputetëve që janë mbështetës Zotit Basha sot, kanë probleme të shkura me drejtësinë dhe frika e ekspozimit të ri ndaj këtyre fenomeneve i bën ata të jenë të shantazhueshëm dhe të rreshtuar pastaj në krahun e atij që bën shantazhin. Kjo dije edhe më herët, kjo pastaj vënë dyshim edhe mënyrën e zgjedhjes dhe përfaqësimit në të listën e 25 prillit, kur njerëz me probleme me drejtësinë të pambyllura, deputet flas, jo njerëz votues, janë përfshirë për të qëndruar besnik, dhe sepse nuk mund të sillen ndryshe. Pra për të qenë borxhli atij përfituesit,
shkakun se ai dosja ti në gjykatë shkallëspar, në apel, në prokurori, tek spaku, ajo me i herë hapet një faqe e para aty dhe duhet të qëndrosh gati, duhet të votosh, të veprosh, të sillesh, edhe të dhënosh siç thot shefi. Pra zotit Çollaku thoni se ka deputet që janë pozicionuar krahas zotit Basha dhe për shkak probleme të tyra me drejtsinë? Sigurisht po. Këtë nuk e di vetëm unë, di vetë e di zotit Basha, di zotit Bardhi, e di në zotrit që janë afër zotit Berisha, e di në të gjithë, e di edhe spaku, e di edhe prokuroria, e di edhe gjyqtarët. A por, kemi emra ndjedhë në lidhje me këto deputetët? Do na bëhen shumë edhe kështu, pasi më mirë ti kemi kamera dosje, do ti kemi letrat dhe ti kemi shkresat t'i prezantojmë me dokumenta konkrete, por këto njerëz të cilët kanë probleme të kësaj natyre, duhet të kishin mbaruar punë një herë me drejtsinë. Se këtu kemi një moment kur përdoren edhe prokurorie, edhe institucionet e drejtësisë përdoren politikisht. Nëse ti ndryshon qëndrim, hapet një dosje. Nëse je besnik, dosja prokuror mbyllet, harrohet, ndigjen afatet, kalon tek procedura ku mjeshtria e përfitimit pastaj është dukshëm e ditur prej të gjithëve dhe tash mos kemi politikë, kemi frikë, kemi presion, kemi shantazh. Një pjesë blihen, një pjesë korsonohen dhe kështu bëhen numrat përqendruar brenda një godine, ne do bëjmë pallate aty, nëse godina ngjitur është planifikuar për një shumë kaç, ndoshta nesër do shohim edhe si Partia Demokratike 30 katë ndërtesë, 2 katë të para do jenë parti. Mund të jetë edhe kjo. Ka qenë një përpjekje, ka qenë një projekt i vjetër dhe ndoshta një përpjekje e re shkon në atë destinacion. Da edhe kjo është edhe qëllimi që kjo seri përmbahet me këtë lloj force. Paraja hedhuin përpjet. Zoti Çollaku, ndalemi pak, jemi në 4 minutët e fundit, ndalemi pak në zhvillimet e sot me 8 orë mbledhje ka mbajtur Zoti Basha me kryesinë e PD-s për të përjashtuar përfundimisht një herë mirë Sali Berisha nga Partia Demokratike, deputet tjerë kësaj partie, Flamur Noka, Albana Vokshe, të tjerë, dhe kanë marrë edhe një 15 deputet tjerë apo 20 një parlamentim që nëse do të përsërisin më do të përjashtojmë edhe ato. Çfarë po ndodh me PD-n? A është ky vendimi duhur apo lëvizja duhur e kryetarit apo atij që duhet të jetë lideri i PD-s? Për të bashkuar partinë. Bashkimi i përjashtimit është rasti unik që na ofrohet. Në një farë mënyrë Zoti Basha ka bërë një grup tjetër parlamentar të demokratëve, duke përjashtuar 8 edhe 10 në listë pritje, siç e thon, pra ka spostuar 20 deputet të Partisë Demokratike jashtë grupit të kontrolluar prej tij, ka bërë një grup tjetër parlamentar, do të kemi besoj edhe një pol tjetër opozitar në parlament. Pra mund të kemi dy grupe parlamentare brenda PD-s? Në këtë format, siç kanë shkuar veprime, nuk e pse qëndron 8 orë, 20 orë. Për sa kohë ata që deputet qëndrojnë aty, janë në një mendim me Zotin Basha, edhe 5 minuta mjaftojnë. Pastaj shpjegimet mediatike që japin i kanë të sinkronizuar tekstet. Është formatuar në këtë mënyrë pra, një grup tjetër parlamentar. Duhet pritur nëse numrat do të jenë ngadalojnë më tepër. Aktualisht kemi 20 me 39, mund bën 39 me 20 në krahun tjetër. Në zhvillimet. Por, për të ndalur tek përjashtimet, unë nuk shoh se janë përjashtuar vetëm Zoti Berisha apo 8 deputet. Këta njerëz të votuar nga Partia Demokratike kanë dhe investimin e tyre shumë vjeçar. Pra kanë demokrat që i votojnë, që i mbështesin. Pra, siç e tham, pra vota e Berishës është edhe votë shumicën në Partinë Demokratike. Edhe sot e kësaj ditë që ne flasim. Zoti Basha ka provuar këtu dhe kur u zgjon dhe kur nuk pranon të votohet sërish, sepse e di që antarësia do mjanohet tek vullneti. A shihen lëvizje Zotit Basha për të forcuar pozitat e tij në kryet Partisë Demokratike? Duke treguar dhëmb për le të themi. Për të forcuar pozitat kryet Partisë Demokratike duhet i forcosh në kontratën e besimit me demokratët. Nëse numri i demokratëve që të mbështesin vjen duke u zbritur, vjen duke rënë dhe numri i atyre që të kundërshtojnë vjen duke u shtuar, atëherë pozitat mund të konsolidohen brenda një zyre, po jo brenda një partie. Kjo një kryetar e bën fort antarësia, e bën numri njerëzve që i besojnë që vjen duke u rritur vazhdimisht dhe e bën shumicë jo vetëm në parti, por edhe në shoqëri, që më pas në përballjen me kundërshtarët të jetë fitues, të jetë një alternativë e besueshme. Po alternativa me gaz, me hekur, me kobure është e vështirë të çojë drejt të fitimit të mandatit qeverisës. Qartë. Zoti Çollaku, unë ju falenderoj për këtë intervistë të pasdite në Ora News. Faleminderit ju për ftesën. Sikur të nderuar ishi me Basir Çollakun, drejtor informacion pranë Shiak Televizion, diskutonin lidhje me zhvillimet në Partinë Demokratike dhe protesta e 8 janarit, pritshmëritë që pritet të ndodhë në kampin opozitar. Unë ju falenderoj për vëmendjen bashkë. Mirupafshim.